Qeverisja elektronike në nivelin lokal në Kosovë. Teknologjia është bërë tashmë pjesë e pandashme e jetës tonë. Ajo përcakton në masë të madhe mënyrën se si ne sot komunikojmë, punojmë dhe si jetojmë në përgjithësi. Pothuajse shumica në obligimeve të përditshme apo të paktën informacionet se ku dhe si duhet i marrim ato, sot i gjejmë përmes internetit falë zhvillimit të teknologjive informative. Një nga sektorët që pashmangshmërisht është ndikuar nga zhvillimi i hapshëm i teknologjive informative qysh në hapat e parë të zhvillimit janë qeveritë dhe qeverisja në përgjithësi. Për shembull, shumë shërbime të cilat para 2 dekadave nuk kanë qenë të paramenduara të kryen pa prezencën fizike nëpër objektet e institucioneve qeveritare, mund të përfundohen plotësisht apo pjesërisht online, duke e bërë më pak të qartë kufirin midis qeverisjes tradicionale dhe asaj elektronike. Për shkak të avantazheve që ofrojnë teknologjitë informative dhe interneti në veçanti, qeverisja elektronike gjendet në top agjendat e pothuajse secilës qeveri në botë. Padyshim që një nga arsyet që ka kontribuar jashtëzakonisht shumë që në 2 vitet e fundit t'i jepet prioritet të shtuar digitalizimit është shpërtimi i pandemisë globale COVID-19. Pandemia paraqiste testin e parë për shumë shoqëri në zhvillim, por edhe ato të zhvilluara rreth mungesës së shërbimeve digjitale në nivel kombëtar, sidomos në fushën e edukimit dhe atë të shëndetësisë. Edhe Kosova, si shumica e vendeve në zhvillim, ka filluar përpjekjet për ofrimin e shërbimeve elektronike me qëllim të rritjes së ndërveprimit me qytetarët, bizneset dhe punonësit e administratës publike dhe rritjen e transparencës dhe efikasitetit në ofrimin e këtyre shërbimeve dhe informacioneve. Sidoqoftë, Kosova është ende në fazën e hershme të digitalizimit, përkundër që në vitet e fundit shohim disa përpjekje serioze në përmirësimin e qeverisjes elektronike. Ky kurs do të trajtoj pikërisht temën e qeverisjes elektronike ose e-qeverisje në Kosovë me theks në nivel lokal. Në mënyrë që kursi të ketë një rrjedhë sa më të kuptueshme, fillimisht do të diskutojmë rreth konceptit të e-qeverisjes, rreth e-qeverisjes në nivel global, duke marrë edhe një rast studimor, dhe më pas do të diskutojmë rreth qeverisjes elektronike në Kosovë me theks të veçantë në nivelin lokal, sfidat dhe mundësitë. Thënë këto më lartë, struktura e kursit do të jetë si më poshtë. Moduli 1, çka është qeverisja elektronike? Moduli 2, rast studimor Estonia. Moduli 3, qeverisja elektronike në Kosovë. Moduli 4, qeverisja elektronike në nivel lokal. Pas përfundimit të kursit, shpresa jonë është që ju si përfaqësues në nivel lokal të kontribuani në komunitetin tuaj përmes shpërndarjes së informatave dhe praktikave të marra në kurs, si dhe përmes përfshirjes së qytetarëve në procesin e digitalizimit. Po ashtu, i mirëpresim pyetjet apo komentet e juaja të cilat me do e mos do të përmirësojnë cilësinë e këtij kursi apo të kurseve të tjera të ofruara në të ardhmen.